Qëndresa duhet të na thuajë cilat janë rrejat nga kjo ngjarje. Po, përshëndetje Shkodran, përshëndetje edhe për Lirikën në studio. Atë ndodhemi këtu tek zona e kryeqytetit që njihet si te kafet e vogla ku siç po mund të vrejet edhe nga pamjet, njësitet policore janë ende duke kryer punën e tyre për të hetuar një plagosje që ka ndodhur pak kohë më parë, këtu që ka nisur në fakt fillimisht si për leshje dhe ka përfunduar me plagosje sipas informacioneve që kemi marrë këtu në teren me një plagosje të personit në këmbë, derisa i njëjti është dërguar në QPK për të marrë trajtimin e më të tjeshëm. Ne kemi tentuar që të flasim edhe me mjekun kujdestar që gjendet sot në QPK, mirë po i njëjti ishte i paqetshëm deri më tash për të mësuar në lidhje me gjendjen e të plagosurit. Megjithatë, ne kemi biseduar me dëshmitarët të cilët kanë qenë në zonën përreth kafeve të vogla, këto të cilët e kanë parë edhe të gjithë ngjarjen e cila ka ndodhur pak para orës 10 dhe të cilët konfirmuan se në fakt në këtë zonë fillimisht ishte nisur një përleshje mes një grupi që gjendej në fillim të kafenisë, e cila tashmë është rrethuar me shiritat e policisë dhe më pas janë dëgjuar disa të shtëna armësh dhe më pas me njëherë kanë ardhur edhe ekipet e policisë të cilët kanë filluar hetimin e po ashtu edhe ambulanca e cila e ka marrë të plagosurin. Me aq sa kemi informacion prej policisë, ende nuk ka të arrestuar, megjithëse është i dyshuari i identifikuar, ende nuk ka arritur të prangoset për dyshimin e plagosjes në këtë kafeni. Siç edhe po mund të mbas edhe të dëgjohet por edhe të shihet në pamjet që kemi për radhë, megjithëse ka ndodhur një plagosje, në këtë zonë është duke vazhduar normalisht edhe mbajtja e ndenjave të janë të zakonshme të premtëve dhe pra të gjitha kafenit për rreth qoftë edhe kjo në zonën më të afërt ka vazhduar punën dhe nuk i ka ndalur pavarësisht që njësitet policore kanë rrethuar zonën dhe janë duke kryer edhe hetimet tash e disa orë. Siç thash edhe pak më parë, ne ende nuk kemi ndonjë informacion për gjendjen aktuale shëndetësore të plagosurit, meqense nuk kemi mundur të bëjmë në kontakt me mjekun kujdestar që është sot në qendrën klinike universitare. Shkodran? Mirë që ndresa, ne të falenderojmë për këto informacione fillestare pra nga vendi i ngjarjes, siç raportuat pra një person është plagosur. Ndërkohë Shkodran, zyrtarët policor që si pam në lidhjen e qendresa Bellagoshit kanë arritur që të parandalojnë një sulm terrorist. Këtë e ka bërë të ditur vetë Ministri Punëve të Brendshme, Gjelal Sveçla, për mes një postimi në Facebook, ku ka dhënë më shumë detaje rreth kësaj ngjarje. Ai tha se falë angazhimit intenziv të njësiteve të specializuara të policisë